Kurt, edhe shpejt se nuk kemi kohë. Çfarë biseda që ndoqët më herët? Në ushtarin e këforit të dy liderët e Ligës Serbe. Ka të bëj. Kërkesa e këforit është e qartë. Me kriju një korridor të sigurt, protestuesit me ushty dy hapa prapa, ndërsa kërkesa e Ligës Serbe që të ashtu është insistuese dhe e qartë, po dhojnë që nuk levizim asnjë hap, duhet një sfida speciale e Kosovës me një vrit, sipas tyre. Nuk po shihet që kanë farë dakordimi me spalve. Por ajo që përshqit është që asë në pasë kanë me hekë, s'kanë me tërheqë prej pozicioneve tyne. Në nërkohë që është Igor Simi që është ju folë protestuesve. Këse e vishë pak? Moliva, moliva! Да? Да, да, да.